Horoskopi ditor e njënte 23 mars 2023. Dashi, sot do të keni surprizat një pasnjëshme juve që jeni në një lidhje dhe kënaqësit do të jenë të pa imaginueshme. As vetë nuk e kishit menduar në njëherë se gjërat mund të përmirësoheshin kaq shpejt pas disa konflikteve. Beqarët nuk do të arrin do të hedhin hapat e dur, edhe pse mundësit do të ekzistojnë. Në planin financiar duhet të jeni gjatë gjithë kohës të kujdesshëm nëse nuk doni probleme. Demi, sot nuk do të kaloni një ditë shumë të qetë juve që jeni në një lidhje. Her pas here mund të keni dhe debate shumë të forta me ato që keni në krah dhe mund të mendoni të qëndroni larg njëri tjetrit. Beqarët nuk do të arrin dot të gjejnë shpirtin e tyre binjak dhe mund të lëndohen nga kjo. Sektori financave nuk do të ndikohet as pak nga yjet dhe çdo gjë do të varet nga sjellja juaj. Binjakët, edhe pse do të jeni shumë të ngarkuar me punë gjatë kësaj dite, ju sërish do të gjeni kohën për t'ia kushtuar atij që keni në krah. Marrëdhënia me syush her pas here do të bëhet pasionante. Beqarët do të jenë më të disponueshëm ndaj ftesave që do t'ju bëhen dhe mund të kenë edhe njohje interesante. Me shpenzimet do të jeni të pakontrollueshëm dhe situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Gaforia. Ditë e kënaqshme ka për të qenë kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Do e mbani të fort komunikimin në çift dhe për gjithçka do të merreni vesh. Beqarët do të jenë me fat në dashuri dhe që sot e tutje do të kenë një jetë më të bukur nga më parë. Në planin financiar mos bëni asnjë lloj çmendurie, nëse papritur situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Luani, mundohuni të bëni ndonjë surprizë të vogël gjatë kësaj dite ju të dashuruarit, ose të organizoni ditë ndryshe. Vetëm në këtë mënyrë nuk do e lejoni rutinën të bëhet pjesë e juaj. Beqarët më në fund do të takojnë një person që do të ketë të njëjtat piksynime në jetë si ata vetë. Në planin financiar fati do të jetë gjatë gjithë kohës në anën tuaj dhe nuk do të keni as pak vështirësi. Virgjëresha, sot do të jeni më të përgjegjshëm ju të dashuruarit dhe do ju jepni zgjidhje dhe problemeve që keni pasur kohët e fundit. Mbrëmja ka për të qenë më e qetë. Beqarët nuk do të arrin dot të gjejnë shpirtin e tyre binjak, sado që të mundohen. Në planin financiar do të jeni të palogjikshëm dhe mund të bëni gabime të mëdha. Vetëm ndihma e të afërmve tuaj mund t'ju nxjerr nga këto probleme. Peshorja, do e adhuroni si asnjëherë më parë partnerin tuaj sot, sepse ai do t'ju dashuroj pafund dhe do t'ju përgatisë surpriza të jashtëzakonshme. Beqarët nuk do të ndihen ende gati të ndryshojnë statusin e tyre, edhe pse ftesat për të dalë nëpër takime nuk do të mungojnë për asnjë moment. Në planin financiar mirë do të jetë të mos ndërmerrni rreziqe të mëdha, edhe pse gjendja në fakt do të jetë e shkëlqyer. Akrepi, nëse tregojeni të ashpër apo nuk e trajtoni mirë atë që keni në krah, keni për të pasur probleme të mëdha sot. Debatet mund të zmadhohen aq shumë sa që mund të mendoni edhe për ndarje. Beqarët duhet të largojnë turpin nëse duan me të vërtetë të ndryshojnë statusin e tyre. Buxheti pas kaq kohësh do të arrijë më në fund të stabilizohet dhe do të jeni të qetë kur të shpenzoni. Shigjetari, konfliktet në çift do të jenë të njëpasnjëshme sot. Do të jeni kokfort në çdo moment dhe nuk do të doni të hapni rrugë. Po vazhduat kështu, do të arrini në ndarje shumë shpejt. Beqarët, sado që mundohen, nuk kanë për ta gjetur dot princin e tyre të kaltër. Për financa do të jetë ditë e kënaqshme. Nuk do të ketë rritje të mëdha të buxhetit, por të paktën situata do të jetë e qëndrueshme. Bricjapi, jeta juaj në çift nuk do të ketë asnjë problem gjatë kësaj dite. Përkundrazi, do e thelloni edhe më tepër bashkëpunimin dhe kënaqësi do të jenë më të forta. Beqarët nuk do të dinë si të sillen me personat që do të joshin dhe ka mundësi të humbasin mundësi të shkëlqyera. Në planin financiar do të keni nevojë për një mbështetje, sepse vetëm nuk do të arrini të përballoni shpenzimet e nevojshme. Ujori, ditë e paqëndrueshme dhe her pas here mbushur me probleme kjo e sotmja për ju. Do të hidhni hapa të nxituara për të cilat do të pendoheni gjithë jetën.
beqarët ka mundësi të realizojnë takime interesante dhe të të ndihen të plotësuar tërësisht. Në planin financiar duhet të bëni më shumë përpjekje për të stabilizuar situatën, po i lat gjërat pasdore do të keni me të vërtet probleme serioze. Peshqit. Do të keni kapriço të shumta gjatë kësaj dite. Dhe sado që partneri do t'ju mundohet t'ju bëj qefin, ju nuk do të kënaqeni plotësisht. Beqarët nga ana tjetër do t'jenë me shumë fat në dashuri dhe do të futen në një etapë më të bukur të jetës së tyre. Të ardhurat do të përmirësohen akoma më tepër dhe mund të bëni edhe ndonjë investim të madh. Gjithçka po ecën për mrekulli për ju.